Nga gjykata e ngritur, zonja di më mirë se mua, unë nuk jam një asaj fushë, po në gjykat ka 7 akuza dhe një nga akuza është për nxitje konflikti. Nxitje konflikti dhe terorizmi, që është një akuza më të rënda. Në bazë të traktatit të Washingtonit, kryeministri shqiptar ka përmendur shumë qartë dhe unë jam dakord me të, se si e ushtarak që në bazë të artikullit 5, ata e kanë vënë Shqipërinë në mes dy zjarresh, Mekut në njërin krah dhe Iranit në krahun tjetër. Shqipëria u ndodh në një nga sulmet më të paprecedente të kibernetike, vetëm vend që e ka provuar këtë sulme të paprecedente është Estonia, që e ka provuar në vitet 2007-2008. Është të njëjtat për masa. Pra e kaloi shumë sektor të rëndësishëm, policist, bankare, Credinsbank është njëri nga ato, të cilët kaluan në kolaps, vjedhjen e të dhënave, njerëzit filluan të merrin mesazhe, llogaria bankare është bërë zero etj etj. Pra e vurin në një situatë tepër të vështirë, pra e cila çon që ky grup për arsye humanitare u pranua me bujari, jo vetëm nga qeveritë shqiptare, por edhe nga populli shqiptar.